kërkuar të fshihet si ngjarje, zoti Sula, me këto informacione që ju dispononi nga media. Unë, po tani, edhe për shkak, do të kemi gjë parasysh, ka dhe oficer policie të papërgjeshëm, ka edhe njerëz të papërgjeshëm të cilët nuk e kryjnë detyrën ashtu siç duhet me kryer, që të jemi qartë. Sepse shikoj që momenti i parë mund të qenë ose si të sudoj problemi një grushe, nuk duhet parë kaq lehtë, duhet hetuar dhe ngjarjet duhet marrë me seriozisht, sepse në momentin që ka një konflikt, çfarëdo lloj konflikti qoftë, edhe banal, sepse ka sjell pasojë shumë të rënda, është nisë nga një konflikt banal dhe duke institucionet duke mos paradaluar, duke mos marr masat, për rase konkrete ka sjell pasaj pasojë të rënda vepra penale që ka edhe brenda familjes dhe kudo. Unë mendoj që institucionet kuptohat që duke fituar nga drejtori të policisë, shefi të komisariatit, shefi të sektorit të krimit të organizuar, shefi të sektorit të kundërvrasjeve, do duhet që ato oficerë policisë gjyqësore të cilët i kanë, ato ekspertë të cilët do djegin këto, do të jenë në maksimumin në kryerjen e detyrës dhe në mos negligencë zero. Pastaj në momente të caktuara shikojmë tani ju pati ndurrës një ngjarje tjetër. Shefi që janë tek ndatë drogës presion për të marrë para, e kupton që ka problematika shumë të mëdha, edhe kjo është nuk është për ta fshehur, nuk duhet ta fshehim, duhet i themi të vërtetën ashtu siç janë. Pra segment nuk kjo është gjithë, nuk për gjithë institucioni policisë nuk duhet goditur, apo gjithë institucioni prokurisë apo gjykatës, por një pjesë e mirë, segmenti i caktuar në polici, në prokuri dhe gjykatë ka të cilët janë të prirur për materialisht për të korruptuar dhe për të marrë para, edhe një pjesë tjetër pasaj për ndikime të tjera. Edhe kjo është fakt, s'do ta mohojmë. Nëse është kështu, përse në gjykimin tuaj është tentuar të fshihet kjo ngjarje? Tani nuk do isha i vërtetë edhe nëse të korrektë që ta t'jepja një opinion përfundimtar. Por këto dy gjëra mund të jenë ndikime nga persona me pushtet, politika zonala, qendrora, më lart, apo të sistemit të tjera të cilët kanë njohet edhe lidhet e tyre të forta, sidomos në vendet e vogla, në të relativisht të vogla, si që rasti progradicit, ndikojnë të dojtë gjërash, a kupto, por edhe mund tjetë direkt dhe qështje materiale. Tom se s'ka arsye tjetër, a kupto, neglijenca me duket pak si sfond që mund që droj, nuk besoj që është më shumë neglijenca. Mendoj që këto dy rast të tjera mund tjerë. Ne kuptoj. Do doja të flisnim pak, zoti Sula, tani për çështjet politike, edhe pse ne jemi në sezonin e verës, edhe pse jemi me temperatura goxha të larta, ku i nxehti nuk na lejon të kryejmë ato punët e përditshme, duket se aksionet opozitare ose element të aksionit opozitar vazhdojnë dhe e kanë fjalën për protestat të ndryshme që zhvillohen në qytete të ndryshme të Shqipërisë për çështjet të ndryshme, duke nisur nga Tirana. Protestat për para bashkisë të Tiranës vazhdojnë. Ju, si mendoni se është duke u përgjigjur populli, qytetarët? Mendoni se me pjesëmarjen ose jo të tyre atje po japin një mesazh ndaj opozitës së nesërme? Ola, me ju personalisht si qytetarë rreth parë, dhe për gjithë qytetarë shqiptarë do të jem i drejtë për drejtë dhe i vërtetë. Opozita nuk është në përmbushje të detyrës saj maksimale. Pse, them të që? Besueshmëria tek opozita nuk është në nivelet maksimale. Dhe pikërisht mos përgjigja e qytetarëve në pjesëmarrje të protestave, dhe unë këtu kam parasysh dhe protesta e fundit, krahasuar me protestën e 20 shkurtit, keni parasysh nuk ishte në ato nivele që ishte në 20 shkurt. Dhe kjo ka arsye, ka domethënie të vetë që duhet të analizuar. Dhe po të shikosh problematikat të cilat ka opozita, unë nuk është se dua të dënoj opozitën, të dëmtoj opozitën, absolutisht, por më mirë, i kam thënë këto dhe forume të partisë demokratike, në grupe elementare, apo në diskutime të tjera të cilat kemi patur, dhe i kam diskutuar, dhe i kam thënë, dhe por fjaktësia e opozitës dikush është ona. Fatkesia e opozitës është njerëz të caktuar, drejtues të caktuar, flasim në nivelin e Berishës, po edhe përfshirë dhe Berishën në momentin e madh, si që rasti i fundit i votimit në parlament të kodit zgjedhor, të ndryshimit kodit zgjedhor dhe mënyrën se si do zgjidhen deputetët, tregon që në humbje besueshmërinë tek qytetarët dhe reagimi qytetar tani nuk ndodh dhe nuk i ka rënë nervi.
sepse një opozitë që të vinë në pushtet në kuptimin do duhet që në raport me majorancën do duhet të jetë shumë e ashpër, shumë në kuptimin brenda gjithë kuadrit ligjor pa diskutim, por do duhet që të jetë shumë e fortë, edhe kompromiset me majorancën do të jenë thjesht zero për shkak të interesit qytetarëve. Po jo që tani ka interes më të madh se ka qytetarët që të zgjidhin përfaqësuesit e tyre të parlamentit shqiptar, ëh, në një kohë që edhe majoranca, edhe opozita u bështoi se majorancës që të zgjidhi në parlament 105 deputet të emëruar, të zgjidhë, jo të zgjidhë, po 105 deputet të emëruar, ndërsa 35 deputet do jenë ato të zgjidhur. Në një kohë që qytetarët vetëm dy kursi kanë të zgjidhin. Të zgjidhin kryetarët e bashkive të qeverisë vendore dhe të parlamentit janë të qeverisë qendrore që janë deputetët. Në një kohë që ti ai heq të gjithë mundësinë qytetarëve dhe kjo ndodh për shkak të dobësisë së opozitës dhe për shkak edhe të opozitës sepse majoranca nuk do të realizonte dot se kishte numrin e votave. Në një kohë që opozita do të duhej që do të ishte qartë e qëndrueshme e fortë sepse nuk do ta bëjë gjë të tillë, sepse përgjegjësinë për zgjedhjen nuk e ka opozita, përgjegjësinë për zgjedhjen e ka majoranca. Në momentin që opozita bëhet shtojës e majorancës, aty pastaj krijohet problematik shumë i madh dhe humbet besimi të qytetarëve, edhe duket sikur edhe opozita është pjesë e majorancës apo në interesa të caktuara politike në vazhdim lëvizjes politike që bën edhe majoranca. Ky është problem jashtëzakonisht i madh dhe unë këtu e shikoj gjithë problemin. Edhe po e them dhe përsëris, për sa kohë që opozita tani, ja, vjen shtatori, hynë kuritonin numërimi mbrapsh, sepse në mbreda në mosgabë shtatorit ose tetorit do dalë dekreti i presidentit për zgjedhjet, se 6 muaj përpara zgjedhjeve të fundit që janë votuar në 2021-shin do dalë dekreti. Atëherë çfarë tregon kjo? Tregon pra që opozita pa programin akoma, problematika të mëdha ka, pa identifikimin të personave të cilët do jenë kujton drejtuesit e saj fushata në një kohë që zoti Berisha është në një arrest shtëpie, në një kohë që ka problematika të tjera, në një kohë që organizimi i personave un parashtu 2-3 figura, po themi, të larta në Partinë Demokratike të cilët kanë një qasje politike të cilët janë të identifikuar, një pjesë tjetër lënë shumë për dëshiruar. Edhe këtë nuk e them unë, po e thon demokratët, e thon njerëzit të djathtë, të cilët nuk besojnë te figurat të cilët janë të konsumuara politikisht, të cilët nuk prodhojnë politik, dhe të cilët kanë drejtësia apo kanë nga momentet kur kemi qenë në majorancë apo momentet e tjera, të cilët nuk ngrenë peshën në opozitë, edhe ky është problemi i madh. Edhe mos harroni gjë tjetër, që pjesa e rrethrive, rekrutimet ose fryma re ose hapja partisë nuk u bë ashtu siç duhej. Në një kohë që janë me gishtin e dorës disa figura, siç është zoti Ali Mehmeti apo zoti Gjergj Muçollari që shikoj, edhe 2-3 figura tjera të reja, të cilët janë ato të cilët po japin një ton opozitar dhe cilët po flasin apo janë përfshirë, në një kohë që opozita do duhet që të ishte zgjeruar totalisht. Nuk mund të vazhdosh po me xhaketat vjetra, të cilët janë të konsumuara politikisht shumë fort dhe të cilët nuk kanë prodhuar politik. Mos harroni që viti 2021 ishte momenti i cili u tregua dhe provua